Nga që është rrit numri i rasteve, dhe më thëmë vetëm në Brooklyn, ka më të i përse 120 raste, dhe më thëmë dukore të borë parë. Okay. Dhe nga paniku e frika, të gjithë jemi mbyllur, sa më pak lëvizje, vetëm në sekundë një rast emergjent. Fatimir që barnatorët përdalim pre Kosovës, edhe ndoshta pre vendeve tjera, mund të na furnizojnë edhe në shtëpi, dhe më thëmë nuk është se duhet pa tjetër të dalim. Po, edhe... Eventualisht nëse ke nevoj të shkosh në market për një buk ose për ndë një gjë kështu medikament që duhet të në bazë ditore, në të kundërtën është mirë të evitohet komunikimi me jashtë, po. Sa ma shumë është të mundur.